Të nderuar kolegë deputetë, Zonja dhe zotërinj, Të dashur qytetarë shqiptarë, Sot nuk jemi thjesht dhe vetëm para një teksti për ta votuar, jemi përpara një momenti, i cili kërkon mbi të gjitha qartësi politike, vetëdije historike, por edhe përgjegjësi institucionale, sepse anëtarësimi i Shqipërisë sonë të përbashkët në Bashkimin Evropian është objektivi ynë strategjik kombëtar, madhor i Shqipërisë; është objektivi që orienton agjendën tonë kombëtare të reformave, transformimin evropian të shtetit, të ekonomisë dhe të shoqërisë shqiptare. Pa dyshim, nuk është një aspiratë e përgjithshme, as edhe një slogan i bukur për t'u përsëritur në raste të tilla solemne si i sotmi, por ky është ai boshti ku duhet të rrotullohet veprimi ynë politik dhe institucional çdo ditë. Dhe e vërteta është se Shqipëria ndodhet sot në një fazë të re, më dinamike dhe më të matshme të këtij procesi. Ne kemi kaluar nga faza e aspiratës në fazën e veprimit, nga premtimet te rezultatet e verifikueshme, falë një pune intensive dhe të koordinuar të një ekipi negociator, që gjej rastin t'i përgëzoj. Shqipëria ka arritur që brenda 13 muajve të hapë 6 grupkapitujt negociues, me një ritëm historik të paprecedentë, që ka shënuar një rekord më vete në historinë e zgjerimit. Kjo është një arritje e jashtëzakonshme dhe një tregues i qartë se vendi ynë, Shqipëria jonë e përbashkët, nuk po ecën me hapin e dëshirës, por me hapin e realizimit. Ky përparim nuk ka ardhur thjesht dhe vetëm rastësisht apo për shkak të momentit gjeopolitik, por është një rezultat i vullnetit, është rezultat i disiplinës institucionale dhe i një koordinimi, edhe këtu duhet ta themi, mes qeverisë, Kuvendit, pushtetit vendor, shoqërisë civile, institucioneve të drejtësisë. Dhe për t'u kthyer te roli i Kuvendit, unë mendoj që ne kemi rolin më të rëndësishëm në këtë proces, sepse procesi i anëtarësimit nuk është thjesht dhe vetëm një agjendë qeveritare, është një proces kombëtar, ku Parlamenti ka rolin e pazëvendësueshëm. Në Kuvend përkthehen standardet evropiane në ligje, apo jo? Këtu ushtrohet kontrolli mbi ekzekutivin, të cilin duhet ta përmirësojmë. Këtu zhvillohet debati demokratik, ku do të doja shumë që gjuha e sotme të ishte gjuhë e përditshme, ndërkohë që duhet të ndërtojmë konsensusin e nevojshëm kombëtar për integrimin. E për këtë arsye, përgjegjësia e Kuvendit si shprehës i vullnetit politik për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian është sot, nesër, pasnesër, vitin e ardhshëm, vitin pasardhës, deri në atë vizionin që duhet ta bëjmë vizion të përbashkët: Shqipëria 2030 anëtare e Bashkimit Evropian. Dhe këtë përgjegjësi ne duhet ta lexojmë jo në mënyrë ceremoniale, protokollare, por në mënyrë konkrete. Zonja dhe zotërinj deputetë, Të dashur qytetarë shqiptarë, Gjatë viteve 2025-2026, deri tani në prill, Shqipëria miratoi të paktën 222 akte ligjore dhe nënligjore në funksion të procesit të integrimit evropian, krahasuar, në fakt, me 2024-ën, që ishin vetëm 82, dhe kjo dëshmon një punë intensive. Kemi trefishuar ritmin e harmonizimit ligjor me institucional, por mos harroni që këtë trefishim duhet ta dyfishojmë në javët, në muajt në vijim. Kuvendi ka pasur dhe duhet të ketë rol qendror. Unë nuk i iki kësaj dhe këtij angazhimi si kryetar i grupit të shumicës, por roli i opozitës është i pazëvendësueshëm. Sundimi i ligjit, drejtësia, lufta kundër korrupsionit dhe të drejtat themelore nuk janë disa kushte të ftohta procedurale, ato janë themeli mbi të cilin ndërtohet besimi i qytetarëve te shteti dhe besimi i Bashkimit Evropian te Shqipëria. Dhe në këtë drejtim, në raportimin që patëm në Komisionin për Evropën dhe Punët e Jashtme, u njohëm me faktin se janë identifikuar dhe janë riparuar 92 hendeqe kritike, 24 kushte të ndërmjetme në kuadër të këtij grupkapitulli, atë të themeloreve. Mjafton të përmendim disa prej zhvillimeve domethënëse, ku besoj se biem të gjithë dakord: konsolidimi i reformës në drejtësi përmes paketës ligjore për organet e qeverisjes së sistemit dhe statusin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve; miratimi i Udhërrëfyesit për Eficiencën e Sistemit të Drejtësisë 2025-2027. Në luftën kundër korrupsionit janë miratuar ligji i ri për sinjalizimin, ligji për lobimin, ligji për konfliktin e interesit, ndërsa janë avancuar edhe nismat për financimin e partive politike. Presim nga Komisioni i Venecias opinionin dhe besoj se brenda këtij sesioni, që mbyllet të enjten e fundit të korrikut, ta miratojmë së bashku. Po ashtu, në fushën e të drejtave themelore janë miratuar ligje të rëndësishme për barazinë gjinore, për parandalimin e dhunës me bazë gjinore, për përkujdesin alternativ, për minoritetet, për mbrojtjen e të dhënave, për medien audiovizuale dhe për mbrojtjen e gazetarëve. Të gjitha këto tregojnë se integrimi evropian nuk është thjesht një tabelë me kapituj, por ajo, mbi të gjitha, është një punë reformuese. E kur ua themi shpeshherë në anglisht kolegëve tanë europianë se reformat nuk i bëjmë se duam të plotësojmë detyrat e shtëpisë për të hyrë në Bashkimin Evropian, por reformat i bëjmë sepse reformat i bëjnë mirë Shqipërisë dhe qytetarëve të Shqipërisë sonë të përbashkët. Na duhet të forcojmë më tej funksionin tonë ligjbërës, duke shqyrtuar me përparësi legjislacionin shqiptar, që synon përafrimin me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Duhet të garantojmë dhe të fuqizojmë integritetin, pavarësinë e institucioneve kushtetuese të krijuara me ligj, që të nxisim përgatitjen e tyre për fazën tjetër, fazën kur ato institucione do të jenë institucione të një vendi anëtar të Bashkimit Evropian. Kolegë, këto nuk janë të mira institucionale, por mendoj se janë kushte për ta çuar këtë proces deri në fund, me seriozitet dhe besueshmëri. Na duhet të demonstrojmë pjekuri në praktikë, sidomos në çështjet që kërkojnë konsensus, siç po e bëjmë sot me miratimin konsensual të kësaj rezolute. Në këtë frymë, duhet të përfundojmë me konsensus brenda këtij sesioni, brenda korrikut, edhe reformën territoriale, edhe atë elektorale, duke përfshirë, siç e thashë, edhe ligjin për financimin e partive politike. Kjo do të ishte një provë e qartë se politika shqiptare di të ngrihet mbi veten kur bëhet fjalë për objektivin tonë madhor kombëtar. Dhe ky objektiv ka një bazë të pakundërshtueshme qytetare: 91% e shqiptarëve e mbështesin BE-në, 92% shprehin besim te Bashkimi Evropian dhe kanë një perceptim pozitiv për të. Asnjë vend tjetër në Evropë nuk e ka këtë. Asnjë klasë politike në Evropë nuk e ka fatin e madh që më shumë se 90% e votuesve e mbështesin këtë bazë të shëndoshë mbështetjeje për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. E pra, ky mandat qytetar kërkon dhe proces më të hapur, më gjithëpërfshirës, sepse Bashkimi Evropian nuk ndërtohet vetëm me negociata teknike, por me parlament të fortë mbi të gjitha, me institucione të besueshme, me transparencë dhe kulturë demokratike. Dhe në këtë kontekst duhet të thellojmë bashkëpunimin, të rrisim diplomacinë parlamentare. Vizita e këtyre ditëve e Komisionit të Politikës së Jashtme të Parlamentit Suedez ishte një shembull i mirë që mendoj, kryetar, edhe zoti kryetar i Komisionit për Evropën dhe Punët e Jashtme, ta marrim si model për të ftuar në Tiranë të gjitha komisionet për Evropën dhe Punët e Jashtme të parlamenteve të vendeve anëtare. Ndoshta është më mirë të vijnë ata këtu, në kuptimin edhe për të parë, siç ndamë bashkë me kolegen Tabaku dje dhe kolegët e tjerë që janë takuar me anëtarët e Komisionit të Politikës së Jashtme të Parlamentit Suedez, pyetje, përgjigje, vlerësime, vizita, sepse një pjesë e tyre nuk u ka rënë radha të vijnë në Shqipëri, por kur vijnë në Shqipëri, sigurisht shohin më afër rezultatet. Prandaj, zonja e zotërinj, Të dashur kolegë, sot nuk mjafton të themi se jemi pro Europës, sot duhet të tregojmë se dimë të sillemi si një Parlament Evropian në seriozitetin e debatit, në cilësinë e ligjbërjes, në kulturën e mbikëqyrjes dhe në gatishmërinë për të bashkëpunuar për interesin kombëtar. Duke ju falënderuar, mendoj që shpreh një vlerësim të përbashkët se Shqipëria sot. Po sheh një ditë të bukur nga kjo sallë, edhe lajme më të mira na presin në ditët në vijim. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Bardhi, keni fjalën. Të përgatitet zoti Hasani.